Po, intereson. Sepse duhet pasë parasysh, ndumani me pozicionin që ka, pa. Është futur pjesë e kësaj dosje për të ndihmuar dhe me prestigjin e vetë ata dy prokurorët e tjerë që janë aty. Pra, dhe një largimi i ti, nga jo, do dukesh një fakt si braktisje, po. Për ata dy prokurorë. Kështu që me të historikisht do i interesonte që të largohej Dumani. A mund të hajë Dumani, po themi, këtë karem? Karem, po. Tani, eksperienca, prokurorët tani e din se rastet kanë kaluar, se që përmëndëme për pare, do më thënë, në gjukat, dhe e din që kjo është i taktike për dorë, pra edhe në qovë se metën e ka me sa kuptoj, instruktuar ata prokurorë që përmëndi Ferdinandi, me sa duke të kanë dashur vetë, dali nga skena. Shiko, prokurorët janë të gjithë njohur me njëri tjetër në praktikat gjysore, si do mos ato që janë të famshme, njihen në përduar dhe njërës. Pra, aji e kanë eksperiencën atë drejtim, kështu që nuk besoj që Dumani do të hajat karem. Edhe në qovë se e ka marë instruksionet nga në avokatët që të mbaj këtë qëndrim. Por mua nuk duke daq kjo, në base mund tjetë dhe e shpikimi tjetër, mënyra politike... Se e bën meta atërë, si e gjukoni, si analizë së rade? Po meta, historikisht në politikë ka qënë si njëri i fort. Pra, duhet kujtojmë këtu që meta ka qënë i vetëmi që ka futur Berishën brënda. Në mundë që e ka quar brënda në komisariat dhe e ka arrestuar. E ka mbajtur gjithmonë në ofkën e njeriu të politikanit fort, e vërtetë. Dhe atët politikanit fort, edhe narrativë, është drejtë. I bie më të fortit. Dhe gjithë diskursi politik i metës ka qenë i tipit të tillë. Unë jam i fort, unë nuk pyes, unë jam burrë, unë jam çuni pazarit, e tjera, tjera. Pra, ka pasur një diskurs politik të tillë, dhe kjo shkon në kuat të gjithë asaj që e ka përdorë meta. Në mënyrë të ngjashme edhe Monika Kryemadhe kanë pasur pak a shumë një fjalor të ngjashëm, pak më jo dha ishtë hishëm, por këshu është vepruar historikisht. Përveç pjesës tjetër pasaj që në Shqipëri ka ndodhur një, nuk është hera parë që i dëgjojmë këtë, sidomos nga ana opozitës, një... Jo, në opozitë, për shumë, kishim rasin e zotit Saljani, nuk e dëgjuam zotin Saljani, dëgjuam zotin Bardhin, fa, ke drejt aty, ke drejt. E kam fjallën këtu, duhet kujtuar për shumë, që kemi pasur rase për shumë, që Sali Berisha që fyën të femija bdion dhe i ndryshon të emrin, vazhdimisht, me të njëtën nofë, pak shumë të njëtën loj që bënd të Ilir Meta me Dumanin, apo epitetet si Davire... Bulevardi të tjerë, tjerë. Pra, kjo mënyrë nga personat të cilët e ndjejnë kërcënimin nga prokuroria për ti fyer dhe personalisht dhe për të kërcuar çështjen personale me ato presione dhe kur ka mundësi me votë edhe ti largoj me votë, sepse shumë janë larguar, ka qënë praktike punës. Kështu që gjithë kjo shkon në gjithë historiku në LSI, se mënyrës e si është bërë opozita në Shqipëri në gjithë të kohë, kështu që mendoj që ka më shumë mundësi kjo pjesë e dytë që kështu është e tipit të tilë, plus edhe për t'i dhënë zemër pasuesve që janë brapa, sepse është pjesa e dytë e fjalisë, mbaj mund që farë kam për të punuar, ajo në kuptonë që unë do rikthehem në pushtet, edhe do kryej këto veprime. Pra, kjo e rikthimit në pushtet është më tepër për t'i dhënë zemër pasuesve të vetë që do thotë nuk është fundi im, nuk kam mbaruar kjo punë, kjo punë do vazhdoj më tepër. Do të shtoj diçka? Ferdinand, jo, kishe diçka pastaj, kishe diçka për shtuar pastaj para se të... Jo, doja të mbështesja atë që tha kolegu, që politikanët shqiptarët, në fjalë të pas viteve 90, që janë këto që janë në anua shtrequr, kemi Ilir Metën, Sali Berishën dhe Edi Ramën, e konceptojnë grigjën e tyre, mbështetësit e tyre, si një gjë që duhet ju shërbej atyre deri në fund. Dhe Ilir Meta e bën atë lloj fjalori për t'i ndërsyer të vetët, po gjitha kjo histori është për të përfituar ai. Pra si që ka përfituar nga ajo pjesë parti politike që ka pasur politikë,